Merhaba. Por herë të parë vjen në Shqipëri zbuluesi piramidave të Bosnjës, profesor Semir Osman Agic, i cili prezantoi faktet shkencore që hedhin dritë mbi ekzistencën shumë shekullore të këtyre piramidave dhe asaj çfarë fshihet nën to. Më 23 tetor, në mjediset e Muzeut Historik Kombëtar, u mbajt referimi shkencor me temë Zbulimi i luginës së piramidave në Bosnjë ndryshon historinë, i organizuar në kuadër të takimit të radhës të Akademisë Popuj dhe Kultura nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam në bashkëpunim me Fondacionin Piramida e Diellit në Bosnjë. Referimi i arkeologut dhe zbuluesit profesor Semir Osman Agic ngjalli interesin e një publiku të gjerë që përbohej nga akademik, studiues, përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë, përfaqësues të medjes dhe shoqërisë civile dhe student nga universitete të ndryshme në vend. The same shape. Po njëta formë. But now we are in Bosnia. Por tani jemi në Bosnjë. In the heart of this small country. Në zemër të këtij vendi të vogël. In the town of Visoko. Në qytetin e Visokos. 13 minutes drive from the capital city of Sarajevo. Është gati 30 minuta me makinë nga kryeqyteti Sarajeva. It's forgotten pyramid. Edhe këtu gjendet një piramidë e harruar. In April of 2005. Në aprill të 2005-s. I first traveled to Visoko. Shkova për herë të parë në Visoko. To visit the local museum. Shkova të vizitoja muzeun vendas. Then I saw this. Dhe purare këtë. Four sides. Ka katër faqe. Triangular faces. Ka ballina trekëndore. Corners. Ka bri. Same slope from bottom to the top. Ka po të njëjtën pjerësi nga baza në majë. Geometrically speaking, this is a pyramid. Pra në aspektin gjeometrik, kjo është një piramid. I took compass. Mora një pusull. And compass showed me that this side is perfectly oriented to the north. Dhe busulla tregoi se kjo faqe është orientuar shumë mirë drejt. One in the back, south. Në pjesën e mbrapshme është orientuar drejt jugut. East, west. Lindja perëndim. Ky referim i hapur për publikun shqiptar vjen pas takimit që profesor Osman Agic mbajti një ditë më parë me historian, arkeolog e specialist të fushës në mjediset e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Takim në të cilin u diskutuan dhe shqyrtuan tezat shkencore të historisë së piramidave të Bosnjës. Studimi mbi ekzistencën e këtyre piramidave është konsideruar si zbulimi më i rëndësishëm e më i madh arkeologjik i shekullit. Si parin e aktivitetit, e çeli drejtori i Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam, doktor Ramiz Zekaj, i cili theksoi rëndësinë e këtij zbulimi, që pritet të sjellë riformatizimin e historisë së Ballkanit, Evropës dhe më gjerë. Ai falenderoi doktor Semir Osman Agic për të dhënat interesante, të mbështetura në fakte të pakundërshtueshme, ku shpjegohen jo vetëm specifikat e këtyre piramidave, por edhe dukurit antropologjike dhe energjetike që i rrethojnë ato. Doktor Osman Agic, të dhënat për zbulimin e këtyre piramidave dhe jo vetëm, i sjellë të mbështetura me fakte të pakundërshtueshme, ai do të na flasë jo vetëm rreth pranisë së këtyre piramidave, por edhe të dukurive antropologjike dhe energjetike që i rrethojnë ato. Të nderuar pjesëmarrës, përfitoj nga ky rast për të falendëruar mikun dhe mbështetësin e vazhdueshëm të doktor Semir Osman Agic, zotin Muhammed Çatish, një biznesmen i njohur nga Bosnia që jeton në Dubai, i cili edhe na nderon me prezencën e tij. Siç falenderoj Sky Master Project Holding, Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, Radio Kontaktin, Shtypshkronin Millennium i ri, stafin e AITC për ndihmesën e tyre në zhvillimin e këtij aktiviteti. Më tej fjalën e mori profesor Osman Agic, i cili për më shumë se 60 minuta bëri me dije se piramidat janë zbuluar në vitin 2005 në Visoko, një qytet 20 kilometra larg kryeqytetit të Bosnjës Sarajevë, dhe ai deri më sot ka vazhduar punën e tij për të vërtetuar nëse ato ishin ilire apo jo. Por tani jemi në Bosnjë. In the heart of this small country. Në zemër të këtij vendi të vogël. In the town of Visoko. Në qytetin e Visokos. 13 minutes drive from the capital city of Sarajevo. Është gati 30 minuta me makinë nga kryeqyteti Sarajeva. It's forgotten pyramid. Edhe këtu gjendet një piramidë e harruar. Mother Nature does not make
hills. Nëna natyrë nuk krijon kodra. With four triangular faces. Me katër ballina trekëndore. And perfect orientation. Dhe me një orientim kaq të përsosur. That's what the intelligent hands do. Por te krijojnë duar inteligjente. But after thousands of years. Por pas mijëra vitesh. Due to wind and water. The pyramid gets covered. Për shkak të erës dhe shiut ujit, piramida mbulohet. Osman Agic tha se piramidat ilire nuk janë vetëm piramidat e para në Europë, më të mëdha në planet, por ato janë më të vjetrat në botë. Konkretisht, piramida e diellit, e cila është e lartë 220 metra. Pesë piramidat e zbuluara në Bosnjë, ajo e diellit, Hënës, Tokës, piramida e dragojt dhe dashurisë, datojnë 12.350 vjetë më përpara. Mëtej, Osman Agic tha se materialet e piramidave jenë analizuar në 6 institutet të ndryshme dhe rezultati ka qënë i njëjtë. Materiali është artificial, i krijuar nga njeriu. Por, ai gjithashtu tha se nuk ka qënë një punë lehtë për të arritur në këtë konkluzion. Osman Agic theksoi se është hasur me vështirësi të ndryshme, pasi një grup arkeologësh në Bosnjë kanë kundërshtuar pretendimet e tij. Por kjo nuk e ka penguar që ai të vijonte me punën e tij për të sjellë lajmin që do të sjellë rishikimin e historisë së Ballkanit dhe më gjerë.